parimisht jam totalisht dakord që trafikimi i apo markata e deputetëve është e pamoralshme. Se këtu doja të dilja. Jo, zoti pa ju, ma lejo vetëm ta bëj pak pyetje. Jo, se këtu doja të dilja pra. 78 deputet ka Rama sot, bashkë me Agron Çelën. Po të shtojmë dhe 4 të PDU-s, bashkë me zotrinë që do hyjë në parlament pas largimit, pas dorëzimit mandatit të Fatjon Veiza, deputetit Partisë Demokratike, pra e merr një PDU-s, shkon 82. Kush është pyetja? Jo, pyetja është kjo. Edhe 2 deputetit duhen. Pastaj ka votat për amnistin. Jo, ka votat për amnistin fiskale. Çështja është sa e moralshme është kjo. Nuk shtrohet problemi sa deputet duan të shkojnë me Ramën. Problemi shtrohet sa deputet ka nevojë Rama që të marrë. Ja pra. Por më fal të bëj një shpjegim. Po. Ka qenë debat kushtetues nëse duhet lejuar trafikimi i deputetëve nga një parti në partinë tjetër, ha? Markata e deputetëve. Ligjërisht është lejuar që një deputet mundet ta tjetërsoj mandatin nga një parti në parti tjetër. Ndryshimet kushtetuese të fundit e blinduan përfundimisht këtë çështje, sepse qytetarët përveç subjektit politik hedhin votën edhe e preferuar se për cilin deputet votojnë ata. Që do të thotë, Oriela Nebiu ka 6500 vota. Sali Berisha ka 6.000 vota, Agron Shehaj ka 25.000 vota. Pra përveç votës së logos, këta deputet kanë dhe vota personale. Dhe kur vim të Agron Çela, Agron Çela ka më shumë vota se LSI-ja në qytetin e Shkodrës. Në momentin që ikën Agron Çela, nuk ka parti në qytet. Tani të vim të problemi i, apo i përdor Rama, sigurisht që po i përdor. Nëse nuk bëjnë pazar me Ramën, fraksionet politike vdesin politikisht në Shqipëri në situatën dhe standardin demokratik që është katandisa i dha. Unë po ju thonë sot me bindje të plotë që dy parti aleatet Sali Berishës kanë muaj që negociojnë me Edi Ramën për të qenë në koalicion dhe nuk i merr Edi Ramën. Kush janë këta? Nuk i pranon se nuk ka nevojë për koalicion. Po tani unë s'do nxjerr se duhet të ruajmë pak dhe integritetin e tyre, domethënë po, është e moralshme kjo. Në politikë ti lufton që të jesh në pushtet. Se po të rish 20 vite në opozitë, si do mbijetosh në të ikën elektorati se është pragmatist, ti nuk ke rish. Është e moralshme po thua kjo? Financiare e tjerë e tjerë. Është ligjore, moj, është ligjore. E gjitha është ligjore. Nuk është e moralshme, nuk është parimore, po është ligjore. Është kushtetuese. Tani, dhe kjo keq përdoret nga Edi Rama nga fuqia e pushtetit, e burimeve që ka, e mekanizmit. Tini të bindur pse ju mendonin nëse Edi Rama i sot thot Ilir Metës të jap 3 ministri, partisë që është katandis me 3 deputet. Do të shkoj shumë? Shkon LSI, a thoni ju. Pa, jeni të rezi. Po ka treguar 10 herë, ka qenë 3 herë me socialistët, 4 herë me demokratët. Pse nuk shko ka, pse se drift ka dhe një herë, domethënë. Ka traftu 5 herë, herën e 6 është bërë i ndershëm. Çdo parti e bën se është në kushtet e ekzistencës. Unë realisht në qofë se do e bënte, do e mirë kuptoja. Pse? Është në kushtet e mbijetesës, mund të azgjesohet si subjekt politik. Jo vetëm LSI-ja, po dhe partit e tjera cilët janë azgjesuar, kanë ngelur vetëm nëse nuk hynë listat e një partije të madhe, me këtë sistem elektoral, je i ekzekutuar, je eliminuar politikisht. Dhe jemi përballë kësaj situate. Pse e mori Agron Çelën? Sepse ka bërë një kalkulim që i duhet Shkodra. Po mos i duhet Shkodra, në qëpësa i do ishte deputeti Vlorës, nuk i duhet fare. Pse? Sepse bashkinë e Vlorës e fiton. Llogari shumë e thjeshtë. Ka bërë një koalicion për momentin dhe çdo deputet që ai ka nevojë tani. Dëgjoj, ju keni një listë të famshme që e nxirni në çdo emision. Po. Ne kemi folur deri tani për çarkun e Partisë Demokratike. Në qëpëse nxirë listën e grupit parlamentarë, është i ndarë në 4 kategori. Një grup me bashën, një grup i pavarë, një grup i paknaqër, një grup nga listat e partive, pra që ka hyrë nga listat e koalicionit madhë, dhe një listë që është me Berishën. Pra, kemi një grup, imagino nivelli më i lartë i partisë, ku shprehet sovraniteti popullor, është i ndarë në 5 grupe. Imaginoni se sa rënd është situata. E qashtë, pa. Shprehet që të kenë unitet këta në bazë, apo në përret. Dhe a e përdorë qeveria, jo që e po e përdorë, po e keqë përdorë më shumë se sa e në Verogja,
Enver Hoxha i kishte më solide, ë, bashkimin, frontin demokratik, organizatën e rinis, këto rripat e transmisionit që kishte ngritur gjoja si pluralizëm, i kishte absolutisht më të konsoliduara, kishin shtypin ato, po të lexoja atëherë gazetën bashkimi, gazetën zëri rinis, ishin më të konsoliduara se rilindja e këtyre. Këto s'kan dot një gazetë, sot se i ka telendis këtë, që mos kenë as media, as gazetë. Shkoni, jeri në futë vitit, kanë përtu mbyllë një 4 televizione, një 4 ekrane tjera. Situata është tragjike e situatës demokracisë në Shqipëri. Në qovë se nuk bëhësh me pushtetin, merë fund, je për bukën e gojës atje. Zijesh për qelsin, bëhësh qesharak. Zijesh merë trurin me njëri tjetrin, rihen. Situata është tragjikomike, për të qarë dhe për të qeshur. Fitim. Pra, absolut, dhe shfrytëzohen hapësirat ligjore, pasaj themjes ligjore, po e moralës më aspa.